kujtun një sem. Mu kujtun një sem, po për finale është. Vaja. Ja, me bo me metë na dhe. Me dorë zoti. Ja. Edhe jepsh shkollë për jashtë, që shluhet kje loj. O, në këva, di që këmë në, që se fitoj që shmim, ko së këmë dosh me bota tu, veç du me bota tu. Ja, to synin, e Big Brother kjo bita. Veç synin. Veç synin du me bota tu. Me kamerë. Që është një ratë dy që fitoj. Edhe? Edhe do më thëmë. Edhe do më thëmë. Shumë do më thëmë. Se bili, bili, në rrugëm qëtë kjo shmim më shumë, më fjellë, shtu, edhe materialisht, këtë. Në të nësane, edhe du me bota tu. Qëfarë, që shumë së me të këfilë, në 200 njerë, në njëse më më këshim bëtë e loshe. E veç të i menu gjithë pja u bëjven, së më ndalli në... Bili, bili që nëse që më rritë e në finale, me thonë të lavet madhe me apru këtë me abatët. Hmm? Me apru këtë me abatët. Në vim, ka me ardhë i kërë. Sigur, në orë të ati. E ka përmen. Se ku shkaj në banë finale, di që aty. Së në rënë njerë këtë kosh më vëqë. A ma i shkon interesant, bët. Në shku në finale të dit. Për njerë si e. Një lejtar. Edhe një që ka së nuk, shumë vëqë drejta. Dy pole. Që një full loj, një full pa loj. Mos t'i dhe më pa loj se t'i... Po të? Po i bjerë kështu shumë... Kështë e djali mirë. Po... Jo, të qashtu je. Së të ndrysho. Edhe tani... Publiku e vendosë.